Kryetari i Bashkisë së Firit Armando Subashi pranon zyrtarisht se impianti i incinerimit të mbetjeve nuk funksionon, përkundër premtimeve që ka dhënë shpesh se incineratori me kosto rreth 30 milion euro do të jetë shumë shpejt në funksion. Pak ditë më parë Bashkia e Firit, por edhe bashkitë e tjera të qarkut vendosën pezullimin e aktivitetit të kompanisë publike Shoqëria e Trajtimit të Mbetjeve Urbane. Kjo shoqëri u regjistrua në Qendrën Kombëtare të Biznesit në gusht të vitit 2024. Objekti i kësaj kompanie me kapital publik ishte grumbullimi i trajtimi dhe incinerimi i mbetjeve urbane të bashkisë Fier, Patos, Lushnjë, Divjak, Roskovec dhe Mallakastër. Vlera e kapitalit të kësaj shoqërie ishte 100 milion lekë të vjetra. Por vetëm 2 muaj më pas, aksionerët e shoqërisë publike vendosën pezullimin e aktivitetit të saj. Me vendimin që mban datën 2 tetor 2024, thuhet se kompania pezullohet për shkak të pamundësisë objektive të ushtrimit të funksioneve të saj. Ky akt shënon dorëzimin përfundimtar të institucioneve publike përballë skandalit të incineratorit të Fierit. Në gusht të vitit 2016, qeveria shqiptare nënshkroi kontratën koncesionare me shoqërinë Integrated Technology West Treatment, të kontroluar në Shumicë nga Klodian Zoto, për ndërtimin e landfillit dhe incineratorit të Fierit. Kostoja koncesionare për këtë projekt ishte rreth 30 milion euro. Qeveria i kreu të gjitha pagesat, ndërkohë që incineratori nuk u përfundua dhe nuk u vendos asnjëherë në punë. Shoqëria koncesionare u vendos në sekuestro në mars të vitit 2022 në vijim të hetimeve për aferën e incineratorve. Landfilli dhe impianti gjysmak i incinerimit kaluan fillimisht në administrimin e Agjencisë së Pasurive të Sekuestruara dhe më tej tek Shoqëria Publike e Trajtimit të Mbetjeve. Në shkurt të 2022-shit, gjatë punimeve të Komisionit Hetimor Parlamentar për Incineratorët, kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi deklaroi se impianti për punimin e mbetjeve do të ishte në funksion brenda pak ditëve. Pak muaj më vonë dhe kryeministri Edi Rama gjatë një takimi politik në Fier, deklaroi se si mund të kriminalizohet procesi i trajtimit të mbetjeve, impianti i incinerimit të mbetjeve është aty. Por kur kanë kaluar më shumë se 2 vjet nga këto deklarata, incineratori i Fierit nuk u vendos asnjëherë në funksion, dhe tashmë Subashi dhe kryebashkiakët e tjerë të qarkut vendosën të pushojnë aktivitetin e kompanisë që do të merrej me trajtimin e mbetjeve.